Mirëmëngjes, si miq të Klan Kosovës, ashtu siç paralajmëroi edhe Keka që sot do të flasim për energjinë elektrike. Sa po prodhohet momentalisht në korporatën energjetike të Kosovës për ankesat e Kecit që si pasojë do të e punimeve të Kekut nuk po ka rrymë në disa vende të Kosovës, nëse janë të arsyeshme këto ankesa ose jo, do të flasim me drejtorin e zyrës për marrëdhënie me publikun në korporatën energjetike të Kosovës, që është zoti Skënder Bucolli. Mirëmëngjes, si mirë se erdhe zoti Bucolli. Mirësevgjetëm, faleminderit për ftesën. Edhe mbrëm do të ka ardhë një komunikat nga Keci dhe ka njoftuar që disa komunat të vendit për disa orë sot nuk do të kenë rrymë. Dhe janë arsyetuar me këtë se po kryen punime, mirë po në të regoni jo, apo kryen punime në Kek, apo qëfar është kjo do të këto paralajmërime që po thuaj se gjdo ditë po ka ndërprerje të energjisë elektrike, po ashtu të shpeshta janë edhe protestat. E kishim para dy ditëve këtu në një lagje të Prishtinës, konkretisht në lagje në Kodra e Trimave. Si pasojë mungesës së energjisë elektrike normalisht? Fillimisht duhet të qartësohet, ne kemi thënë që në disa komunikata tash se përgjithësitë, domethënë sipas licencës janë të ndara, që nga viti 2013 Keku është i licencuar vetëm për prodhimin e energjisë dhe eksploatimin e thenxhillit, ndërsa Keci ka përgjegjësinë, domethënë ekskluzive, edhe për furnizimin, domethënë edhe është furnizues publik, po e ka përgjegjësinë edhe për domethënë edhe për inkasim. Dhe sa i përket domethënë reduktimeve, Keku absolutisht nuk duhet të pyetet në këtë rast. Sa i përket prodhimit, Keku... Mirë po, njoftimet e Kecit, kur janë se këto komuna nuk do të kenë rrymë dhe me njerë qytetarët posa i shojnë këto njoftime, ju bjenë dërmend Keku. Po, dhe faktore shojnë Kekun. Keku, janë të arsysh me këto ose jo? Keku, do më thanë, Keku është e vërtet se ka pas, do më thanë, probleme qysh nga pas lufta. Ne du të sqarojmë edhe një gjë se në vitet 90, domethënë edhe në një dekadë termocentralet e Kekut janë domethënë gjithmonë janë shfrytzuar, por asnjëherë nuk janë riparuar apo nuk janë mirëmbajtur. Kem pas të trashëguara domethënë shumë probleme nga pas lufta. Mund të them se Keku në këtë vit, vitin 2016, e ka përmbyll si vitin më të mirë që nga pas lufta e këndej. Kem, domethënë sa i përket prodhimit orëve të punës edhe ndalesave, kem nëse e marrim Kosovën B, kem më së pakti ndalesa që nga vitin 1983 kur ka fillu termocentrali Kosova B, ndërsa kem orë të punës kemi më së shumtin që nga ajo datë. Sipas dhënave që i keni ju 2016 ka qenë viti më i mirë sa i përket prodhimit. Ne jemi ende në përmbledhje domethënë të dhënave për vitin 2016, por nuk bëhet fjalë se nuk e kemi për planin 100%, por e kemi realizuar si në eksploatimin e thenxhillit, po ashtu edhe në prodhimin e energjisë elektrike. Unë mund të them se muaji janar është muaj kur kërkesa për konsum është më e madhe, dhe mund të them me përgjithësi nga të dhënat që i posedojmë edhe ne, por janë të dhëna edhe të Kosit edhe të i posedon edhe Keci, që muajin janar ne kemi përmbyllur me një përqindje prej 96.8%, dhe më thonë për komplet muajin janar, në kohën kur të gjitha vendet e rajonit kanë qenë në mungesë të energjisë elektrike. Maqedonia ka pas ullje të prodhimit në 50%, ndërsa Greqia ka pas blackout energetik, dhe është detyruar të ndërprej, dhe më thonë, eksportin me disa vendet e rajonit. Ne kemi realizuar planin, dhe më thonë, me 96.8%. A i bje kjo, zëti Bucolli, se në Kek është gjithçka në regull, do thotë prodhime është gogja i madhë, mirë po mungesa energjisë elektrike është si, do thotë, si pasojë e të lasheve që ka Keci? Nëse flasim për muajin janar, për të qenë më korrekt, do të thonë edhe Keci ka vështirësi, ka qenë e vështirë të sigurohet importin në muajin janar, sepse do të thonë vetë kushtet atmosferike e kanë kriju një gjë të tillë. Sa rrymë është prodhuar në Kek që pastaj do të thotë pse është detyruar Keci që të importojë energji elektrike? Sa ka qenë prodhimi? Edhe gjatë muajit janar kemi edhe gjendjen, do të thonë konsum prodhim për komplet muajin prej 1 deri në 31 janar, ne kemi plotësuar nevojat me 79%.
domethënë konsumi ne kemi arritur dikun 79%. Domethënë në kushte normale ne i afrohemi për mbushjes kërkesave të konsumatorëve në Kosovë. Mirë po, kjo ka qenë arsye edhe pse Keci është privatizuar, sepse Keci e ka, domethënë e ka licencën edhe është i vetmi i licencuar si ta blej rrymën nga Keku, po ashtu ka të drejtat ekskluzive edhe ta blej nga importi. Po, aktualisht çfarë rrymë po prodhohet? Keku, do më thonë, prodhën diku në afërsi 740 megawatt, edhe po them se, do më thonë, muja janor... 740 orë megawatt, ndërka që kërkesat? Po, kërkesat shkojnë, do më thonë, në kohën e tashtën, në kohën e janarit kanë shku diku në terin i mi. Ndoshtë edhe kanë kalu pak. Që do thot i bia afërsisht si statë dhe më parë 70-80%. Këtu të dhëna, që për jo them, këtu janë të dhëna dhe nga kostit, janë të dhëna, do më thonë, se këtu duhet ceket edhe një gjë. Në saj përket shtyllave të sektorit të energjisë të bëhet balanci vjetor në të cilin parashihen, dhe më thanë edhe remontet kur kanë me qenë në përbloqet e termocentralit të Kosovës A edhe të Kosovës B. Mirë po ka përshkak vjetërsi si jo tash edhe më heret se Kosovë A tash me vëqë është darës të ndel nga përdorimi, janë të parapara edhe bloqet edhe ramjet e para, dhe më thanë, pa planifikume. Ne jemi të obliguar ndaj Karshi Keci, dhe më thanë, të njëftojmë Kecin me ko, në raste kur kemi ramjet e tila. Mirë po, po them se viti 2016 edhe fillimi viti 2017 ka ramje më pak se, dhe më thanë, krahasuar nga viti 1983, kur ka fillu. Deri tani. A ka ndë një njësi që është në remont aktualisht? Jo, momentalisht punojnë me katër njësi. Punojnë? Po. Vlen të ceket se, dhe më thonë, nëse shkojmë nga prodhimi, duhet të ceku edhe njëherë, se kjo shkonë, dhe më thonë, është një zëngjirë ku punohet në kekën nga divizioni prodhimi të qymyrit. Ne i kemë statistikat këtu, ashtu që shkjo thash, dhe më thonë, fazën preliminare, kër jemë të imbledhë të dhënat, mirë po, delë se planifikimi prodhimi të për vitin 2016 dhe realizimi i ka te i kaluar, dikun afërsisht 107%, po ashtu e kemë të njëtën gjendje dhe në dy termocentralet. Unë me përgjithsia them se Keku në vitin 2016 ka qenë shumë më mirë se në gjitha viteve tjera. Mirë po, Zoti Bucolli, kur me ndohet, kur mund të ketë prodhim atë sa ka kërkesa? Po prodhim, ne jem duke pritur edhe nga aksionari vendimin edhe për Kosovën e Re, besoj se ajo do të zgjidhë shumë probleme në këtë drejtim. Kështu që duhet pritet edhe disa vjetë. Sigurisht. Po i bje që aktualisht. Do më thonë, mirë po gjatë januarit, në ato temperaturat që kanë qenë deri minus 20 ose më shumë, si i ka te kaluar Keku? E kemi po që ka pas edhe kronika, ato agullnojat rrëth ftovsve të Kekut? Do më thonë, në temperaturat kur janë të rullë danë. Edhe në ato ditë s'ka pas në ndërprerje? Ndërka që remont? Nuk kem pas asë një ramje. Do më thonë, bashkë në kuën, kur ka qenë mësë të vështire, nuk kem pas asë një ramje. Këtë e ka vrejt edhe media ndërkomtare ka qenë i kronike Euronews. Êshtë shumë problem të mbaha në punë atë kohë. Do më thonë, Kosova B, në vitin 85, kur kanë qenë temperaturat e njëta, nga vitin 85 nuk kem pas temperaturat njëta, ka ra komplet, ka ra i tërë sistemi. Në vitin 85, kur ka qenë 2 vjetë e vjetër. Ndërsa, tash e ka të kaluar me sukses, duke prodhuar, thash edhe njëherë, duke plotësuar planin e prodhimit me 96.8%. Dhe më thonë, ka qenë shumë i vështirë, sepse në termo centrale ka gypa shumë të hollë. Dhe ju e keni pa vetë në storje sa akullnajat kanë qenë, dhe më thonë, një gyp nëse ngrijet vetë vetiju, ne duhet të ndalim për mësme kryu kushtet matrana, ose dhe më thonë, e emergjente. Po e qartë. Një problematik tjetër, Zoti Bucolli, ka qenë edhe këtyre ditve që Prishtina është balafaquar me ajrë shumë të ndotur dhe si faktori kë që do të si ndër faktorit kryesor është parë dhe Keku. Kur mund të ndroj kjo gjendje, kjo situatë, që mos dalë Keku faktori kryesor i këti ambientit të ndotur? Është e vërtet, dhe më thonë, termocentralit që nga fillimi i dizajnimi tyre nuk ka qenë, dhe më thonë, të jetë mik me ambientin. Mirë po, në këtë drejtim, Keku ka, dhe më thonë, ka punuar mjaft, sidomos viteve të fundit, është përmbyllur, në vitin 2014 është përmbyllur një cikël i investimeve, sidomos në katër projekte, janë projekte hidraulik i tërheqjes
të hirit, është ndrimi i elektrofiltrave dhe është mbulimi një kodre që e keni parë është në trekëndshin Obilis Prishtin Fush Kosovë, që ka qenë, dhe më thonë, edhe kjo është një e trashiguar, ka qenë e trashiguar nga sistemi para prak, është mbuluar 85%, është edhe 15% është duke mbuluar, mirë po, statistika të regojnë se këtu ka pas, ka një përmirësim të dukshëm. Qithashtu ka edhe nga raportin, nëse marim raportin e Ministrisë Mjedisit, Termocentrali Kosova a në vitin 2014 dhe 2016 asnjëherë nuk i ka tejkaluar parametrat e parapara me standardet të bashkimit të Evropian. Një gjendje pak më të keqe e kemë në Kosovën B, mirë po tashtë këtë vit jemë duke planifikuar, dhe më thanë, edhe bugjetin sepse elektrofiltat kanë kështë të dikun përmi 20 milion euro dhe bugjeti ke ku të djetë se është pak i... Mirë po, edhe kjo mund të ndërlidhet ndoshta me ndërtimin e termocentralit të ri? Sigurisht, edhe termocentralit ri të besej se në gjitha fushat besej se do të ndihmoj. E qashtë. Faleminderit shumë, zoti Bucolli, që ishit pjesë e programit të mëngjesit dhe këto informacione që na dhatë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakohemi nesër me një mysafir tjetër.